Përshëndetje, mirë se erdhët në E-klasë. Unë jam Milan Ameti, mësuese e klasës së parë pranë shkollës fillore Ismail Qemali, Shkup. Sot së bashku me ju do të flasim në lëndën e shoqërisë në temë ai, ajo, jam, unë. Qëllimet e mësimit janë të përjetojnë vetveten si personalitet i vetëm dhe të krijojnë vetbesim. Të nxiten të aplikojnë njohuritë e përfituara në situata të reja dhe në jetën e përditshme. Gjithçka që na duhet për orën e sotme është një pasqyrë të cilën e vendosim para vetvetes dhe fillon me prezentimin tonë. Për shembull, unë quhem Dioni. Kam një kokë, një gojë me të cilën flas dhe ushqehem, një hundë me të cilën marr erë, kam 2 faqe, kam 2 sy ngjyrë kafe, kam 2 vetulla të cilat shtrihen mbi sytë e mi, kam 2 veshë të cilat ndiqoj, kam flokë ngjyrë kafe të cilat më japin bukuri, kam qafë e cila e mban kokën time dhe më mundëson që ta lëviz në të djathtë dhe në të majtë, kam një trup, 2 krahë me të cilën e përqafoj mamin, 2 duar me të cilat shkruaj dhe ushqehem, 2 këmbë me të cilat shkoj në shkollë. Ky jam unë. Po ju? Dhe 2 shtëpie keni. Në këtë fotografi të emërtoni pjesët e trupit tuaj dhe për çka ato na shërbejnë. Kjo është fotografia e cila do t'ju shërbejë tjemve, kurse në këtë fotografi do t'i numërojmë pjesët e trupit vajzat. Faleminderit për vëmendjen, ju prift e mbara.